Rreth gjysma e popullsisë është e njohur me bunionet, të cilat ndodhin më shpesh te grat. Ato mund të trashëgohen ose të shfaqen për shkak të veshjes së këpucëve të papërshtatshme. Ata nuk janë vetëm të dhimbshme dhe të pakëndshme, por ato ndihmojnë në cilësinë e jetës tuaj. Më poshtë janë listuar disa nga mënyrat që mund të trajtojnë këtë problem në kushte shtëpie. Hiqni këpucët dhe ecni zbathur. Ju mund të ecni zbathur sa herë që keni mundësi. Kjo do të ndihmojë në forcimin e muskujve të këmbës dhe kthimin e kockave të gishtit në vendin e duhur. Gjithashtu këmbët tuaja do të lehtësohen nga këpucët e pakëndshme. Specat ndihmojnë në inflamacion. Specat e kuqdiegës kanë një efekt antiinflamator dhe gjithashtu ngrojnë mirë bunionin, i cili përmirëson rrjedhjen e gjakut. Shtrydhni lëngun nga specat dhe vendosini atë në bunion. Pastaj vendosni pak vazelin në këtë zonë dhe mbështillini me një leck. Lëreni të veprojë për 15 minuta. Përzieni specat me vaj ulliri në një raport 1:2 dhe vendosini në bunion. Butësisht masazhoni zonën e prekur për 15 minuta. Nëse ndjeni një ndjesi të fortë djegjeje, atëherë zvogëloni sasinë e specave, duke rritur gradualisht në përmasat e rekomanduara. Bëni muskujt e këmbës tuaj më të fortë. Jo vetëm që ushtrimet do t'ju ndihmojnë të forconi muskujt e këmbëve, por ato gjithashtu mund të lehtësojnë dhimbjen e bunionit. Thjesht do të duhet t'i kryeni me kujdes pa mbi ngarkuar bunionin. Përdorni akull për të zvogëluar dhimbjen. Akulli mund të ndihmojë në zvoglimin e inflamacionit dhe dhimbjes në bunion. Ju nevojiten vetëm kuba akulli dhe një leck. Mbështillini akullin me një leck dhe vendoseni tek bunioni. Mos e shtypni fort dhe mbajeni për 10 deri në 20 minuta. Ju mund ta përdorni këtë metodë trajnimi një deri në 2 herë në ditë. Korrigjuesit e bunionit mbajnë gishtat në një pozicion natyror. Korrigjuesit janë një mënyrë e mirë për të trajtuar bunionin. Së pari ndihmon në lehtësimin e shqetësimit të veshjes së këpucëve. Ato do të parandalojnë fërkimin dhe do të ndryshojnë pozicionin e këmbës. Së dyti, ato rregullojnë gishtin e madh në një pozicion natyror, i cili do të ndihmojë kockën të kthehet në vend. Në ditët e sotme, shumëllojshmëria e korrektorëve është shumë e madhe dhe lehtë mund të zgjidhni atë që u përshtatet më shumë. Është më mirë të konsultoheni me një mjek para se të provoni këtë mjet shërimi.